محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فرم دنیم دال بریم تی تاکوی بهتم الله بود کریم سید جیتا بود را به پاتش و مشیر الله و چوکش بر محمد علیه السلام و سلام بر فامیل دتی بر شوک دتی ده بر آتا بسمتار تصیرت بر سیرن که تو روب دیر دیده نفوندت جماعت دال شور لوسم الله من مملوک شم ده بان کابو نماز ن جماس لوسم الله من تشرون تسمود تان تیشرون تبدیکور تان الله atyre që kanë ndërru Zoti u aboft varët një kopsh nga kopshet e gjennetit, e lusim Allahu neve të nëmëron nga varfria, të nëmëron nga borgjë dhe të nëmëron nga shëshëria e keqe, e lusim Allahu në vlezër që në momentet e fundit të jetës son, të themi fjallën e dëshmis duke thonë, La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, amin. Gjemant nga java e kalume, nisëm të spjegojmë një hadith për nga meri tonë Alehi Sëratu Sëlam, konkretisht bëndë fjalë për atë sahabi që shkoj për nga meri Allahu të vizitoj për Saadi bën Vëkasin, një rikujtim shumë të shkurt fjalët e fundit që i thëmë se a ishte pra një nga 10 njerëzit e përgëzuar që ishën këtë dunja me gjennet. Pastaj, ati pomë se për nga meri unë Alehi Sëratu e Selam e zhvilloj me ta një dialog shumë shoqëror edhe shumë të dashur mes dive edhe ati edhe për nga meri tonë. Kuptuam se ki njeri për Saadi ibn Vëkas pas vete kishtelon pasuri të madhe edhe a i pra kërkon të mendim nga për nga meri Alehi Sëram se shfar me bo me ta. Përmendëm gjemat se është obligative që prindin këtë ras për a baba, duhet të kujdeset fort për mirë mbatjen e familje së vetë. Për deri sa i kimi dalë zot një gruaje edhe vladve, ne jemi përgjegjës për mirë mbatjen e familjeve tona, dhe nga kjo nuk ka ikje gjemat. Me thonë, ka në konë ka deri zotit, unë që shtu me jetu. Jo, na duhet punojmë, na duhet të urvatimi, duhet përpiqemi që ta arrim pra që fëmijët e tonë mas vdekjes në mos vinë derin që atë dëregje ata me shtri pra dorën. E përmendëm hadithin e pejgamberit tonë Alehi Sëratu Selam që i tha ati pra ati sahabiu që vlenë pra për gjithë neve deri sa të ekziston në kjo botë, kur i tha pra ashtë më mirë për ti që trashëgimtarët e tu të i lesh të pasur se sa fukara duke lipur tek njerëzit. Kështu i tha pra, më mirë është për ti pra që trashëgimtarët e tu, pra fëmijët e tu dhe që vinë pas fëmijëve, me i lëndë pasur, se sa ata pra me lip tek njerëzit me vdekjen tënde. Këtu pamë gjëman gjithashtu edhe atë dialog që zhvilloj për nga meri Alehi Sëratu Sëllam e Saadi ibn Vëkasit, ishte dëshira e këti sahabiu të ndershëm që te i kalon pra egon e vetë që mos me ndonë përfundimisht vetëm për familjen vetë me atë malë që e ka. Qka u pa gjëmat nga i dialog që u zhvillu, vërejtëm gjëmat se ki njeri kras pasurisht madhe që kishte edhe që donë të mjalon vajzës vetë, a i pra me ndonë të edhe me donë pra sadaka, që a një shenjë e mirësisë e një besimtari i cili krahas obligimeve që i ka për fëmijën e vetë, për gruën e vetë, e kështu me radhë ndaj afërmave, nuk nohet pikë gjemat më, për nohet presje që njeriu pra duhet të jetë solidar, duhet të jetë human edhe ndaj të tjerave. Muhamedi alayhi salatu wasalam gjemat e vizitoi ata duke qenë i sëmur, mirë po këtu do të përmendim një ngjarje shumë interesante. E lutë për Allahun që ata të shërohot, jo dhe të mëkaqë, por ati jep shpres për jetë të gjatë. E lutë për Allahun që ai të shërohot, jo nuk mjafton vetë mëkaqë, por ati jep shpres me duke pas në jetë të gjatë, edhe i drejtohet me fjalë të buta duke i thonë. Ndoshta ka thonë ti do të jetosh, sa që një popull ka për të pasë dobi prej teje, e një tjetër popull do të dëmtohet. Çka kuptimi gjemat që një popull ka me pas dobi prej tehe,
ndërsa një popull tjetër do të dëmtohet. Ashtë për qëllim në gjëmatë se këtu vërtetohet paralajmërimi i pejgamberit tonë alayhi salatu selam, edhe vërtetohet plus edhe njëherë profetësia e tij. Me shërimin e këtij sahabiu të ndershëm Sa'd ibn Waqqas, kipra ishte komandant i një lufte të madhe që a zhvillu në atë kohë në Irak për çlirimin e tokave të Irakit nga perandoria persiane. Dhe ki sahabi xhamat arriti të vrarë edhe komandantin e asaj kohë Rustumin. Edhe çfarë ndodhi xhamat? Nga ki pan dobi të madhe ata që pranuan islamin edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Pjesa e hadithit e ata që u dëmtuan në xhamat, ata që u vranë si jo besimtar e humbën në këtë botë edhe botën tjetër. Xhamat, kur e ndëgjojmë këtë hadith pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, se pejgamberi Allahut, njeri më i përzgjedhur i Zotit, njeri më i dashur i Zotit, gjen kohë për me vizitu një të sëmur. Ai ndon kohë edhe për gruan e vet, edhe për fëmijën e vet. Që ne duhet pra të planifikojmë jetën tonë në përditshme dhe mos jemi nga ata të cilët me angazhimin që e marrim për një punë që e kemi, me harru për shembull të sëmurin, me harru antarin e familjes, me arsyetim se unë jam drejtu vetëm në punë. Kjo në rregull puna, mirë po ka obligime tjera që i ka pra besimtari. Dhe na kur e vizitojmë një të sëmur, përderi sa imi të përqendru vetëm në punë, a dini çfarë xhamat kuptojmi? Kuptojmë mirësinë e madhe që na ka dhënë pra Zoti shëndetin. Këtë mirësit madhe që na ka dhënë Zoti, aja pra shëndeti. Dhe na kur e shofim një të sëmur, i shtrirë në shtratën e spitalit apo në shtëpi, e kuptojmë se sa me vlerë ashtë shëndeti jonë. Nga vizita që ja bojmë qëtëri gjemot, nën kuptojmë se në i lidhim pra raportet tona tani më shpirtërore. Sepse në një vizit të sëmurit nuk ka më interes material të kësa i dunjoje. Aja është i sëmurë, burra, nuk ka diçka që ai mundet me ta rikthi ti nëse e vizitoj një të sëmurë. Për shfarë ndodhë, ripërtrihen edhe forsohen edhe më tepër lidhjet e tona shpirtërore. Por, kur e vizitojmë të sëmurin në gjëmotë, ai që janë shi sëmur, sa të pak, ati pra jaletsojmë na ato dhimbje dhe atë mërzi që e ka, përderi sa të qëndronë në spital, apo përderi sa a janë shi shtrinë në shtëpit të vetë. Edhe, ashtë mirë pra, nga porosit profetiket për nga merit alej selam që të sëmuri gjëmat ashtë mirë me i thonë fjalë të mira. Mi thonë fjalë të mira, ati mi thonë se ti i sot kanë këshë ma mirë se gjë. Filani a konë me smutë se ti edhe ashtë nosh edhe ka harruat mesele krejtë. Pse kitë këto fjalë gjëmat ata sa do pak ja largojmë pra mërzit edhe kuptohet pra do të me pas kujdes xhamat që kur të shkojmë me pat smutin, tjetë kohë e përshtatshme për ata, jo për ti, tjetë kohë e përshtatshme për ata kur shkojmë na me pat smutin, edhe një gjanë xhamat, mos ta teprojmë me neja ati, edhe me qunë në kohën se spata ku me shku, shka me bo, edhe hajtë për shkoj të ashot smutin edhe me nejtë 3 orë, 4 orë, sepse ata e kinë vunë se kletë madhë, edhe a i donë pra minë farmonire, më konë rahat e jo me bona ratësës me vizitën to. Një nga këshidhët qera gjëmot, apo dobi që marim nga ki hadith ashtë se Allahu në Kurani Kerim ka thonë, thes elu ehle dhikri in kuntum la ta alemun. Dhe thotë, më këshilu me ata njerës që kanë eksperiencë, pra përvoj, mu këshilu me ata njerës që kanë pjekuri dhe janë më të menqur se ti edhe unë. Mu këshilu me ata njerës që të cilët kanë dije ma shumë se unë edhe ti. Kjo është shumë në regull në malë, normal edhe shumë e qarë gjëmatë. Pse, na shofim se ki njeri që ishte njën nga të përgëzuarit e dhejt me gjennet, a i kërkon me ndimin nga pejgamberi alayhis salam, me fjalë qira gjëmatë. A i donë me imësu regullat e fesë në këtë rast.
Edhe vetë për nga merin a.s. atë jep nga pasuria jemi ditët tretët e saj. Do thot, na qenë ka shumë normal, kur nuk di une për një mesele, me thonë që këtë punë pra unë nuk e di. Edhe ka një mendim që e kanë thonë pra dietarët. Kanë thonë kështu, cilësia me e mire njëriut ashtë kur a i pyet për të mërsuar diçka. Kjo a gjëmarë, cilësia me e mire njëriut ashtë a i kur pyet për të mësu diçka. Gjithashtu pra kanë thonë dietarët, di persona nuk e mësojnë fejë. Dy persona kanë thonë, dietarët nuk e mësojnë fejnë. A i që ka turp, edhe a i që është mburavec. Të parin pra e të privon turpi ti, marja ti, ndërsa të ditin e privon me ndjemalsia. Dy veta pra nuk mund mu mësu. A i që ka marre, edhe a i që jam me në madhë. E ki pa gjëmat a i që jam me në madhë, a i kejtë përgjigjët, po e dibe une, shka me shku me ngune. Ku të i rezani po hinë gjami, s'ka shka zdimo, ujmë sova kërejta po. Kja i mendjema dhe gjemat që kur të nisët në gjami, për shembol, kur të shkojë në shkollë, ki shka me hinë shkollat e. Shka me ullë në amfiteatrë me ngu profesorin, se kejt kja ka idea po. Edhe këto njerës gjemat, ata që tentojnë, apo që pretendojnë me i ditë, gjitha gjërat gjëmat, ka përmenjë ki djetarë, pa ne, imam Nevevju ka thonë, këta njerëz janë të mangët. Nuk janë për të formu mirë, nuk janë përgatitur mirë, a i cili i delë zotë gjdo meseleje, gjdo qështje, ki njeri, pra, ki njeri nuk është në regull me ta. Pra ndaj gjëmat, këtu në duhet të kemi parasisht se për një qështje që ka të boj, që ka të boj, me rindërtime një në shpije, konsultohu me ingjenjeri, konsultohu, merë mendime një mjeshtri, po vendose me marë një kerë, konsultohu me ata që janë mekanik. Pra kana shumë normale, me thonë pra unë nuk di. Nuk e di që këtë, edhe po e du pra mendimin tanë. Kjo janë shumë normale. Edhe nga kjo, nisu se na nuk muj mi ditë personalisht unë edhe ti, krejt punë të mi ditë, krejt zotë punë e mi dalë. Pse? Allahu në Kurani Kerim ka thonë kështu, wala tekfu ma lejse indek ilm. Ka thonë, mos ju qasë për asaj gjaje që nuk je dije. Mas mirë të gjemot, se me që dorë me thonë unë që këta nuk je di, edhe po kam qef me mësu pëtije, kjo janë pra shumë normale. Me fjalë qera gjemotë, njeri ju pra duhet mundohet edhe duhet këtë parasish se ki një besimtar më përgjithësi pra duhet konsultohet me atë njeri i cili është më i pjekur, me i njeri cili është më i menqu dhe i cili ka më tepër përvoj. A i cili është më i menqu, a i cili është më i pjekur se ti dhe i njeri cili ka përvoj. Nuk mundet me dalë për shembull një qirak para majstorit vetë edhe nëse mundet me ditë për shembull diçka për një zanat aty. Edhe kjo nuk pranohet me thonë qiraki, po fol para majstorit, apo? Këtu shifat ajo që nuk ka shki njëri i pjekur edhe nuk ka eksperiencë, edhe neve nuk na i mush sinin me thonë e që shashtë e mundur ki me ditë, kur ki hala pra nuk e ka vërtetu, nuk e ka dëshmu pra vetën, se është njëri i tilë. Nga dobit qera gjemat që i marim nga ki hadith është vlere e shpenzimit të pasuris nda i gruas dhe fëmijëve të vetë. E si kur ta kuptonin në gjemat, ata burra që janë të martum, edhe kanë bo fëmi, edhe ju kanë rritë fëmit, e po plakën, e ala janë mendim sociale. Sigur këta ta kuptonim, me siguri pra nuk do të ishim na për shembull derin që këtë deregje. Nuk do të ishim derin që këtë deregje, sepse sot një iri, që sot s'ka mujt me e gjejt vetën këtu, kur po del në Gjermani janë Zvicër, po punon 10 orë, po. Edhe ai që ky s'ka punu këtu, a gjë 10 orë po mundet mi punu, edhe po del në fund me një rrogë të mirë.
po të jesh i bindur xhamoce, edhe këtu me punu dhe torë, edhe këtu ki me qitë pare. Ama, kur e kuptojmë vlerën e shpenzimit, edhe lodhjen, edhe mundin, edhe sakrificën që e jep për gërun dhe familjen tane, a dini shfar dhe thot xhamoce, ka një hadith, ku pejgamberi alayhiselam ka thonë kështu, çdo shpenzim që ti e shpenzon për hir të Allahut, do të marrësh shpërblimin për të, madje ka thonë edhe për kafshatën e bukës që jep gruas asaj. Ka thonë, çdo shpenzim që e argjon ti pra për familjen tënde, ki me marrë shpërblimin. Po nuk metat me katë xhamat, ka thonë edhe për kafshatën e asaj buke që jep gruas tënde, do thotë që jep gruas edhe familjes tënde. Një nga arsye xhamat, pse sot trit po e shtin martesën e nuk po martohen me kohë kur duhet mu martu, është edhe që kjo. Pse ai nuk po i del zot një grue, para me ndo, një grue nuk po i del zot me marë. A kur ta shifsh, kështu të fol nivel komune, shka duhet me bo, apo, shka bunt më dhoja, duhet me bo, filan partia. Mi thonë, po tibe, pse s'po martohesh, mu bo veti diti, edhe me pas edhe ti një zvot martesës, thot, gajle ashtë ajo. Pse, po duhet mu martu, po duhet me majtë atë grua, të anë një fmi me bo, e të anë me rritë, e të anë me qunë fushnjore, me të doktori, kejtë që to, thotë ma mirë që shtu po rria, po. Ma mirë me marë Snapchatin, me marë Whatsappin, dorë, viberit, edhe të anë ati me lonë lajke, me bo share, me bo që si farpun, edhe ki me kalzu se ki janë trend me kohën. Ki janë defekti trive të sodet o burë, o burë, njën nga rësijet, pse po shtijet martesa, që kjo është pra, nuk i delë zot një njerit, e ku pastaj ki njeri, mi dhonë edhe do një obligim matë malë shëqeror, me këri pra në shërbim të këti populli. Dobija që të rgjëmot, vlera një jetë të pastër e të sinqert. Ashtë të vërtet, gjëmot, se burri e ka për detyrë të shpenzoj për familjen e vetë. Por, kur këtë detyrë, gjëmot, jashton edhe pikën qeter, me arrit knatësin e Allahut xhamat. Jo vetëm ajo obligimi jonë kundrejt familjes, por shfar me bo xhamat edhe me pas knatësin e Allahut. Sa që ndëgjo shfar ka thonë një dietar iman Said Sabit, ka thonë kështu, një vepër nuk merët për bazë dhe nuk konsiderohet e mirë, nëse nuk shëqerohet me një jetë të pastër për të kërkuar knatësin e Allahut. Pra kjo nuk po konsideroka, një vepër e mirë, edhe nuk merret për bazë nëse nuk ka shpërqëllim pra me arrit kënaqësinë e Allahut. Edhe pika e fundit xhamat bëhet fjalë dhe mëshmëria jote ndaj qetrit që duhet me pas. Pejgamberi alayhiselam xhamat kur shkoi me vizitu shokun e vet Sa'd ibn Waqqasin, ai u dhim për ta. Saqë Imam Muslimi e përmend pra në hadith se aja shillut tri herë duke thonë, o Zot shëro e Sa'din, o Zot shëro e Sa'din, tri herë e ka përmend. Edhe na pra, kështë duhet shkojmë nga ki koncept që besimtari, kur dëgjohet për filanin se nuk ka shmirë me shëndetit, duhet me ndjenë atë dhembje pse është ajnë deri atë deregje. Kur ndëgjohet besimtari se filani është mirë, edhe puna është ka i hecë mirë, ti duhet me të botë qefi dhe duhet me falemderu Zotin edhe me dush me bonë dua që Zotin ata të ndimon. Pra kështu, kur me ndoj mirë pra për të qerët edhe kur dhimsemi, besoni se imani jot edhe joni pra më përgjithsi ashtë në regull dhe besimtari, inshalla duhet vazhdojnë pra me këto tipare të mira. Lusim Allahu në vlezër që ata që janë të sëmur, inshalla Allahu i shëroft, ata që janë mirë pra në gjendjet mirë ekonomike edhe morale, Allahu inshallah u ashtoft atyre e mirë, e më mirë, e mukon pra nga njerës të mirë, edhe pastaj inshallah me mëshirën Allahu ta fitojmë në gjennetit. Ta zhëmat, kemi qëlime, bëhat fjalë pra për nanën e fejimit, e cila ndroj jetë para disa ditësh, e lusim Allahun që atët e farët më shiron, Allahu e bëvarën e sajnë,